Përshëndetje, sot dhe deshta me pregatit një torte të gatshme, tri vez. Bismillah. Lim tepsijen me vaj. Ja qesim edhe 300 gram ujë. Përzim mirë e mirë. Ja qesim mirën. Edhe pecivo I qesim. Tash e kom përzier 5 minuta edhe e qesim në tavë. Është e gati, vetëm e shtim e pjek. Tortja është gati, vetëm pepresim. Pjesë-pjesë të vogla. 4 orë. Thank you.
Torte me çaj. Naboft mirë, torte janë shumë e mirë. Torte me çaj. Kam pregaditën, naboft mirë. Mm-hmm.